Mikrofoninones, sinones, sinones. Nona är då djolin, djolin, djolin. Edhe ti ki mu bon lejtari i parë në botë që ndruhesh me një veç. O, ti ke të më kërsnua? Perëndetar, e di që gëzon një respekt shumë madh për gjelat. Pastaj edhe gjelat gëzojnë respekt për ty, por... Shuj se ta fos shatin tuk që. Që, po me mund për edhe stërvitet i kërdisi? Këft edhe që kë, futbol, unë s'pa di që shme mune e ki betjera. Efte lata klubi mba i qarti, uuuu! E mund pëse më thiri? Peshesu më jashën. Vë sa bje sekretari. Fol, mam! Mas ma berë punën me të vro për njën e drejtë. Falla me pas mujtë doktora që t'guj pili një 20% mujtë një amshel. Bet ishbo. Jasha nuk ka ndryshu në luft, as nuk ka më ndryshu as në Tajland. Në më qëfar shqemi, po kjo sështë as telefon jam as nëmri jam as. Bale prevagishten!